Përshëndetje, sot do të jap fjalë dhe fjali për zonja që punojnë badante. Do të jeni shumë, prandaj ju ftoj të jeni të vëmendshëm. Mos harroni të komentoni dhe të jepni like sepse më ndihmoni shumë. Faleminderit për më kuptimin. Le të fillojmë pa humbur kohë. Fjalë që përdoren për punë shtëpie, faqende domestike. Canovaccio, canovaccio. Anticalcare, anticalcare. Spugna di ferro, asse da stiro, tinozza, tinozza. Aspirapolvere, aspirapolvere. Moccio, moccio. Spolverino, spolverino. Secchio, secchio. Scopa e paletta, strofinaccio, strofinaccio. Spazzola per capelli, spazzola per scarpe. Il cavatappi, il materello. Il pelapatate, la grattugia, l'apriscatole, il colino, lo schiaccianoci, tritacarne, tritacarne. Mestolo, mestolo. Schiumarola, schiumarola. Setaccio, setaccio. Lavavetri, lavavetri. Scopa, scopa. Straccio, straccio. Lavatrice, lavatrice. Asciugatrice, asciugatrice. Asciugacapelli, asciugacapelli. Ammorbidente, ammorbidente. Candeggina, ose sbiancante. Lucidante, lucidante. Cera per pavimenti. Cesto per bucato, spugna, spugna, guanti di gomma o di lattice, pattumiera, pattumiera, stendino, stendino, molette, molette. Spazzolone, spazzolone. Tegame, tegame. Tani do të shikojmë se si të përdorim këto fjalët në fjali. Pra ti përdorim në fjali. Disa shëmbuj. Faqende domestiche. Pulire la casa. Spolverare i libri, i mobili, spolverare. Spazzare la casa, le strade, spazzare la strada, le case. Spazzare. Lavare i panni sporchi, lavare i pavimenti, lavare. Lucidare l'argenteria. Strofinare il tavolo, passare l'aspirapolvere, stirare i vestiti, detersivo per il bucato, due gjëra të ndryshme, detersivo, questi vestiti sono da buttare. Questi vestiti sono umidi. Questi vestiti sono umidi.
Questi vestiti sono asciutti, questi vestiti sono asciutti. Sono una collaboratrice domestica, sono una collaboratrice domestica. Falemnde për vëmendjen nëse keni parë deri në fund, mos haro like dhe koment. Për shëndet të dashur mi dhe mi kesha, mirë serdhët për sëri në kanalin tim. Sot doja t'ju tregoja se t'ju jepja një video për sa i përket të gjitha zonjave që punojnë si badante, ose si kujdestare të moshuarish, sepse ndonjëherë kjo fjala badante shumë të rinj e përdorin në mënyrë jo të mirë. Prandaj në fund fare rini të shikoni se si mund të thoni nuk punoj badante, pra mos të thoni faccio la badante, po të thoni diçka tjetër. Në qoftë se je interesuar, prit deri në fund të videos që ta shikosh se për çfarë bëhet fjalë ose si mund ta themi më mirë. Atëherë, badante është kujdestaria për të moshuarit. Mund të themi pra, këto janë fjalë ose fjali që do t'i thoni ju, zonja që punoni si badante ose si kujdestare. Dica signore, dica signora, pra më thoni, keni ndonjë problem, më thoni. Kur tani do ndaloj pa këtu, janë disa njerëz që kanë pasur poste të larta, kanë qenë doktora, gjykatës të mëdhenj dhe do që ti flasin në mënyrën me mirësjellje, nuk do që ti thuash për shembull dikash me mirësjellje. Dimi është kur të thotë ai s'ka gjë më fol në me ti, mos më folni me juve. Po ka disa njerëz të moshuar që duan të flasin me ju dhe jo me ti. Prandaj kur do me ju do të thoni dika. Kurse kur thotë jo mos më fol me ju, më fol me ti, do dimi, dimi signore, dimi signora, pra më thuaj, më thoni më thuaj, me edukat edhe me confidence, pra që e njihni njëri tjetrin. Sono qua, jam këtu, por se mund të më rakodhë të kushkove, kështu, jam këtu, sono qua. Ose mund të thoni, hai bisogno d'aiuto, hai bisogno d'aiuto, pra che ne vuoi prendi? Si sente bene? Si sente bene, andieni mia? Che cosa vuole mangiare oggi? Che cosa vuole mangiare oggi? Çfarë dëshiron të hani sot? Në qoftë se e përgatisni ju drekën, se ka dhe gra që nuk duan të përgatisin vet. Në këtë rast, në qoftë se përgatisin gratë, mund të thoni: "Che cosa cucinerà oggi? Che cosa cucinerà oggi?" Pra, çfarë do të gatuani sot? Per fare un giro? Pra, do të dalim të bëjmë një giro. Vuole uscire per fare un giro, dovete dare un giro, poi sono io, d'accordo? Non c'è molto da dare, Gizmond, se qua basta di dare. Se non si sono io, dovete fare un giro, non c'è il dottore, non c'è chi sia da lui, tu hai. Adesso andrò al supermercato, adesso andrò al supermercato, tanto ascolta i supermercati. Che cosa devo comprare? Che cosa devo comprare? Cfar duhet të blej? Le pillole sono sul comodino. Cioè, le pillole sei lace, le medicine. Le pillole, ose le medicine, sono sul comodino. Il lace ti han vi comodin. Dove sono le sue pillole, ose medicine? Pra cui hanno i lace tuoia? Hai preso le tue medicine? Hai preso le tue medicine? Pra non ciò sai, os mienga mondia. Ose ajo mund të pyesni, në qovë se jeni ju përgjegjës, atërë s'ka nevojtja, bëni të pyetje. Aspeti, vengo io ad aiutarla. Aspeti, vengo io ad aiutarla. Prisni se vi undimoj unë. La prendo io e marun, kërë është femoror. Lo prendo io e marun, kërë është një gjë që është për gjinin maskullore. Faccio il bucato, po la e robat. Lavo i piatti, po la jenët. Përsa më i pyta jo ku jeni, ti thua po la jenët. Deve lavarsi, në qofë se keni ju dhe t'ju rrita lani, duhet të thoni deve lavarsi, duhet të lani tani. Në qofë se i ndonë në një qka lartë qoftë, personet që po keni kujdes, merë një në telefon ambulancë dhe i thoni, pronto soccorso, pra urgenza, venite subito, pra hajde një shpejtë. Venite subito all'indirizzo, hajde një shpejt tek adresa, via, po tani këtu një ka marrë kod, via, do thoni via, rruga, do thoni qarë kati jeni, pra secondo piano e ka marrë, ju qa kati jeni, interno, interno është apartamenti, 10,
Pra dhe njerë, hajde një shpejto, të ka dreza, rruga, kati dhe apartamenti, në qopë se jeni në palatë. Il signore, fa zoti, ose la signora, ose zonja, non sta bene, nuk është mirë. Ci vediamo domani, në qopë se juve nuk rini aty, dhe më thonë dhe i kni në shpirë, rini të rditë, pasaj, i kni, kur i kni, thoni, ci vediamo domani, shemi nesër. Pra, tani arritëm te ajo që thatë në fillim, që kini vëmendje se çfarë do të themi. Che lavoro fa, pra, kur ju pyet dikush, che lavoro fa, ç'punboni, gjithmonë mund të thonin, faccio la badante, po, s'ka në gjithë keqe, po, ndonjëherë se të tam shikohet me nën vlerësim kjo gjëja, dhe mund të thoni, mi prendo cura di una, curo signora, dhe di un, curo signore, në regull, pra, una për femërorë dhe un për mashkullorët. Këto janë nyjet e pashquara, në qoftë se doni të shikoni këto nyjet e pashquara, shikoni nga fillimet e videos, se janë aty si të shquar, si të pashquarat. Pra, mi prendo cura di una signora o di un signore. Pra, kujdesem, nuk themi badante, pra dhe njerë, por mund të themi mi prendo cura. Pra, kujdesem për një zotori, ose për një zonë, ose në qoftë se keni konfidencë, se thamë, keni shumësi, mund të themi mi prendo cura di un nonno, per një gjysh, o di una nonnina, ose të për një gjyshe. Në qoftë arrin ta kuptoni këtë fjalën, akudisko është mi prendo cura. Po akudisko është një fjalë më e lartë, kurse mi prendo cura është pak më e thjeshtë. Është varet nga juve, doni të përdorni mi prendo cura apo doni të përdorni akudisko. Pa dhe një akudisko. Më dhe mi prendo cura, kështu mund ta themi pak më thjesht. Atëre, këto ishin fjalit ose fjalët që kisha përgatitur unë për të gjitha zonjat që punojnë si kujdestarës të moshuar, sepse ka marrë shumë komente nga shumë zonja. Dhe kisha thënë një herë që në qoftë se doni të më ndihmoni, më jepni pyetjet, por nuk më erdhën shumë pyetje, që kështu vendosa të bëj ato që më vinin mua në mendje, se si mund të komunikoni juve me persona që mbani në përgjithësi. Në qoftë se dini në një kose keni në një pyetje tjetër, mund ta lini te komentet që ta bëjmë. Mirë është tani që këto ti mësoni për mundësh, dhe si që kemi thënë gjithmonë, të gjeni folje, në qoftë se doni tani, ja, këto janë për të mësuar për mundësh, janë gati, keni të gatshme. Në qoftë se doni, mund të mësoni për mundësh, pra në vizoni foljet, andro, për shumbu, devo, sono, pra, hai preso e gjitha, aspetti, vengo, e kështu me radhë, pra, duhet të nëvizoni të gjithë foljet që keni këtu dhe t'i bëni se që keni mësuar në katër kohët e foljeve, në qoftë se doni ta përvetësoni mirë gjuhën italiane. Këto nuk ishen vetëm për ato gratë që kujdesen për një të moshuar, po mund të mësoj gjithë njëri që ka dëshirë për t'i mësuar. Ka që ishte të mësimi i sotëm, në qopë se ju pëlqeo, jepi një like, shpërndajni videon që ta edhe njerëzit e tjerë që kanë dëshirë të mësojnë italisht, ta mësojnë, mos nguroni të nënshkruani, sepse javë për javë do të japë video të reja, si të gjuhës italiane, të gjuhës greke, dhe disa gatime të thjeshta që më pëlqejnë mua, të shpërndaj ose të ndaj me juve, duke ju uruar një verë sa më të bukur, të kaloni sa më shumë mirë, rishikohemi në videot e më vonshme. Mirupafshim dhe suksese kudo që Përshëndetje, sot do të mësojmë disa pyetje përgjigje për punën, ose disa si formë mini dialogje, pra pyetje dhe përgjigje si të përgjigjemi për sa i përket punës. Gjithashtu më tharaoni se bëj kurse online për gjuhën italiane. Këtu janë edhe mënyra si mund të kontaktoni me mua. Chiedere informazioni. Chiedere informazioni. Che lavoro fai? Che lavoro fai? Pra mënyra se si bëjmë pyetje për të marrë informazione. Dove lavori? Dove lavori? Per chi lavori? Per chi lavori? Tipo di lavoro fai? Che tipo di lavoro fai?
Lavoro come? Do japim disa shomboj. Lavoro con. Lavoro con. Sono socio. Sono socio. Ho appena iniziato a lavorare. Ho appena iniziato a lavorare. Lavoro da casa. Lavoro da casa. Lavoro part-time. Lavoro part-time. Papu, noi part-time. Lavoro a tempo pieno. Lavoro a tempo pieno. Sto facendo un tirocinio per diventare. Sto facendo un tirocinio per diventare. Sono alla ricerca di un lavoro. Sono alla ricerca di un lavoro. Sto cercando un lavoro. Al momento sto cercando un lavoro. Proprio al momento. Sono disoccupato. Sono disoccupato. Per meskuit. Disoccupata per femrat. Ginia femorore. Non lavoro. Non lavoro. Faccio. Sono, però molto temo se faccio o se sono, ogni gatto due, io to due. Faccio l'insegnante, faccio l'insegnante, faccio il medico, faccio il medico, faccio il meccanico. Faccio il meccanico. Faccio l'operaio. Faccio l'operaio. L'operaia femorore. Faccio la commessa. Faccio la commessa. Commesso, il commesso, genio mascolore. Faccio il cuoco. Faccio il cuoco, faccio la cuoca, genia femorore. Faccio la badante, faccio la badante. Faccio il giornalista, faccio il giornalista, faccio la giornalista. Lavoro in una fabbrica, lavoro in una fabbrica. Prada non dobbiamo vendere nessuno. Spam professione, tani vendere con noi in tua professione. Lavoro in un negozio, cioè la commessa lavora in un negozio. Chiudete i merni. Lavoro in un ospedale. Lavoro in un ospedale. Il medico lavora in un ospedale. Lavoro in un'officina. Lavoro in un'officina. Lavoro in televisione, lavoro in televisione, proprio non ho televisore, per gazzettare. Lavoro nel settore vendite, lavoro nel settore vendite. Faccio la casalinga, faccio la casalinga. Sono alla ricerca di un impiego. Sono alla ricerca di un impiego. Però se lavoro o se impiego, in Italia, poi impiego ci come l'art. Faccio la volontaria. Faccio la volontaria. Però se vuole tardi, non pago. Non pago. Sono in pensione. Sono in pensione. Io non ho pensione. Però tu qui hanno il gatto si scippa, non ho per sé. Lavoro per una casa editrice.
Lavoro per una casa editrice. Lavoro in proprio. Lavoro in proprio. È un posto temporaneo o permanente? È un posto temporaneo o permanente? Però questo è un punto importante. Qual è l'orario di lavoro? Qual è l'orario di lavoro? Devo lavorare anche il sabato? Devo lavorare anche il sabato? Però ci tiene che cercare a felline. Devo fare i turni? Devo fare i turni? Però appunto asma turne. Qual è lo stipendio? Qual è lo stipendio? Mensile, mensile asma ora. Sarò pagato per gli straordinari? Sarò pagato per gli straordinari? C'è una macchina aziendale? C'è una macchina aziendale? Facciamo sul dottor smettendo un po' che macchina punas. Un fondo pensione? Un fondo pensione? L'assicurazione medica gratuita. L'assicurazione medica gratuita. Pra assicurazione mi exor falas. Quante settimane di ferie sono all'anno? Quante settimane di ferie sono all'anno? O se ci sono all'anno? Vuole prendere questo lavoro? Vuole prendere questo lavoro? Dota Marstopun? Quando vuole cominciare? Quando vuole cominciare? Pra curdo filosh, pra vuole, datemi da un, io vuole, vuole. Lavorare in nero. Lavorare in nero. Lavorare a ore. Lavorare a ore. Prato non smor. Lavorare con zello. Lavorare con zello. Dopo non smor. Lavoro stagionale. Il lavoro stagionale. Lavorare nei campi. Lavorare nei campi. Dopo un osno per fuscia. Lavorare insieme. Lavorare insieme. Tu hai sentito la spreia? Cioè, ho sentito i sonni. E per tutto il giorno scuola nei commenti. Falim derit. Ho sentito da dashon mi tesha. Mi ha colta qua un po' seri per një mësim të rinë gjuhën italiane. So, do të flas për një mësim që ka qenë shumë i kërkuar në gjuhën italiane. Pra, si të bëja një mësim për sa i përket të gjërave që duhet të bëj një badante. Badante është personi që i thonë italisht, atij që ndihmon një person që është i moshuar, ose jo, një person që ka nevojë për ndihmën e dikujt tjetër që nuk mund të bëjë dot gjërat e përditshme që bën një njeri normal. Më falni. Le mansioni. Mansioni janë detyrat, por më italisht, më thjesht, mund ta themi i doveri. Pra, le mansioni della badante. Pra, ku janë detyrat e badantes? 1. Assiste la persona anziana, pra kujdeset për personin e moshuar, persona anziana, ose për diko që nuk mund të bëj këto gjërat e përditshme, siç e tham, po më shumë kryesisht është për njerëzit e moshuar. Fala spesa, pa bën spesat për pazarin. Cucina per la persona, gatuan për personin. Lo aiuta a mangiare quando non può. Pra ndihmon për të ngrënë kur personi nuk është i zoti, pra nuk është i aftë, hajve dot vet. Lo aiuta a vestirsi quando non può, pra quando non è capace, pra ndihmon të vishet, kur personi nuk është i aftë a bëj pra këtë gjë vet.
cura e pulizia della casa, però qui adesso da pastron stopin. Cura e pulizia della casa. Fa curono se buon punto stopis. Bucato, stiro e bolette. Pra bucato sto la roba, stiro to he curos, dhe boletet pa guaj fatura që i vindrita të gazin e këto gjëra. Tjetër, e ndimon të moshuarin të bëj vizite medike, të shkoj të doktori, pra të shoqëroj të doktori, gjite, të bëj shëtitje me të. Ka disa që doan një person që vetëm t'i lexoj, pra legje. Prandaj shikon që është mirë që të mësoni italisht, sepse ndoshta gjeni një person që thua dua që edhe të më ndihmosh që të lexoj. Prandaj ja ku hy në punë edhe videot e mia, që të mësoni të shkruani dhe të lexoni mirë italisht. Një badante mund të punoj nga 8 orë, 6 orë ose deri edhe 24 orë, që siç e dim flen te shtëpia e të moshuarit. Në rregull, këto ishin pra detyrat e badantes në italisht, pra mund t'ja kërkojnë këto gjërat, dhe që kështu të jeni të gatshëm të dini se çfarë po ju kërkojnë. Në rregull, unë bëra disa, se ka dhe disa, ka dhe shumë gjëra të tjera, por bëra disa më kryesore që kërkohen. Në qoftë se ju pëlqeu video, jepni një like, shpërndajeni dhe mos harroni të ushtroheni për ditë në gjuhën italiane. Faleminderit dhe mori dëgjofshëm.